Memërin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shirëplotit. Për qëfar i bëjnë pyetja ata njëri tjetrit? Për lajmin e madhe të ronditës për të cilin kanë aqë shumë kundërshtime e polemika? Jo, të mos pyesin sepse ata do të kuptojnë. Për sëri jo, se ata do të kuptojnë. A nuk e bëm në tokën të përshtachme për ju? dhe malet shtylla. Ne ju kryuam në qifte, dhe gjumin ju a bëm për pushim. Natën ju a bëm bules, dhe ditën gjallërin për të punuar. Ne kemi ndërtuar mbi ju shtatë qiej të fort, dhe kemi vën një ndriquës që ngroh. Prej reve lëshojmë shitë bolshëm, që në përmjeti të rrisim drithra e bimë foragjere, edhe kopshte të dendura palmë mbi palmë s'ka dyshim, se dita e gjykimit është sektuar. Ajo është dita kur do t'i fryhet surit dhe ju do t'vini grupe grupe. Qieli do t'hapet e do t'bëhet dyër dyër, male do t'shkullen e do t'bëhen pluhur. Me të dëvërtet, gjehenemi është në prit. A është vend strehim i keqëbërzve mos besimtar, ata do të mbesin atje për gjithmonë. Atje nuk do të shiojnë as freski, as ndonjë pije, përveç se ujtë, vale, kalpsira, si ndëshkim të merituar. Ata nuk besojnë se do t'japin logari dhe argumente tona i më hojnë me forcë. Ne kemi ruajtur gjdo gjë me shkrim. Ta një vuani. ne do t'ju shtojmë vetëm se vuajtje. Ska dyshim, se të devotshmit do t'ken shpërblimet më dha kopshte e vreshta rushi, edhe vashat e një moshe, edhe gotat mbushura plot me pijet këndshme. Aty nuk do të dëgjojnë fjalë të kota e asgjë njështra. Shumë shpërblime e dhuratat të dhëna nga Zoti. Zoti i qieve dhe i tokës dhe të shka ndër tyre. A i është i gjithë më shirëshmi të cilit askush nuk mund t'i bëj vërejtje. A të ditë Gjibrili dhe ëngjit do të qëndrojnë të reshtuar. Askush nuk mund të flas, veç ati që e lejoni gjithë më shirëshmi dhe që thotë të vërtetën. Ajo është dita e vërtetë, pra ndaj kush dëshiron, le t'i kthehet rrugës për të zoti vetë. Ne i kemi paralajmruar ata njerëzit për një dënim të afërt. A të ditë, njeri ju do të shikoj se qëfar i kanë siel duar të veta, ndërsa jo besimtari do të thotë. Ah, si kur ti isha dhehë.